Franca është një nga dy kolonat që me cilat ngrihet Bashkimi Evropian. Franca është një vend që lidhje e saj historike në rajonin ton i ka pasur gjetë, nuk i ka pasur me shqiptarët. Dhe Franca është një vend që sot, duke parë edhe zhvillimet që pasuan vizitën e presidentit Macron në Tiranë, që ishte e para në histori e një presidentit Francës, ka ndryshuar tërësisht nivelin e vëmendjes dhe të vullnetit për të afruar dhe përmuar në Shqipërinë. Franca dhe presidenti Macron kanë kuptuar që Shqipëria është një vend me një qëndrueshmëri të madhe në raport me Europën. Shqiptarët janë populli dhe kombi më pro-europian i Europës në aspektin e pëlqimit dhe e mbështetjes Bashkimit Evropian, më shumë se sa francezët, që nuk janë kaq pro Bashkimit Evropian sa qemi ne, sepse ndjehen që janë vetë Europa, që mos bëjmë lajthiti në objekt, dhe që Shqipëria është një aktor me një peshë tani më të njohur, të pranuar në fatet e rajonit. Pra ka qenë një punë e madhe, ka qenë një përpjekje e gjithanshme dhe sot pozicionimi ndërkombëtar i Shqipërisë është sikur më parë në historinë tonë. Respekti për Shqipërinë është si asnjëherë më parë në historinë tonë në të gjitha nivelet ndërkombëtare politike, por jo vetëm. Dhe sigurisht që unë jam shumë i lumtur me këtë, sepse të të vërtetën e kam menduar shpesh, kam përshtypjen që edhe jeta si emigrant, edhe pse thash, unë nuk kam qenë një emigrant që ka vuajtur për lehen e qëndrimit, që ka vuajtur për vëndin e qëndrimit, që ka kaluar gjitha të peripeci që heroikisht një pjesë shumë e madhe e emigrantëve shqiptar i kanë kaluar, me gjitha të prapë, duke qënë shqiptar në atë kohë, duke pas një pashaport shqiptare, duke kaluar kufirin me atë pashaport, kam qënë edhe protagonist një 2-3 skandaleve të mdha në për aeroporte. Një të romës e didhe o. Kam kultivuar një farë mënyre një ndjenjë hakmarje, po hakmarje në qëfar sensi, një ndjenjë hakmarje që më ka ushqyer vazhdimisht edhe qasjen ndaj politikës jashtme, që më ka ushqyer vazhdimisht edhe pasionin edhe këmbulljen për ta kthyer përmbys këtë. Më korrigjoni nëse kam gabim, po perceptimi që kam pasur unë ka qenë gjithmonë që ju keni pasur një sfidë personale për të treguar europianëve që ne jemi si ju. Eksakt, eksakt. E kam marrë shumë personale në një farë mënyre dhe ndoshta edhe për shkak të eksperiencave jo thjesht personale, por të eksperiencave të shumë shqiptarëve që asë kohë kisha pozicionin dhe mundësin të shikoja nga shumë afër, duke parë se si trajtoheshin, se si kej trajtoheshin. Dhe pastaj, sigurisht që kjo ka, si tu është pasur, edhe një anë tjetër. Sepse e kam ndjerë që tishe kryeministri i Shqipërisë në ato fillime, ishte pothuajse se si tishe qytetar i Shqipërisë në për aeroporte. Njësoj, skepticizëm, sigurisht, respekt formal, por gjithmonë ishte distanca, mos besimi, dhe nga nga tjetër... Dhe da shuajmë të rrë distancë higjenike, thua, se që mbani ndaj nesh. Një distancë, një mos besim, një... Por, sigurisht, nga nga tjetër, është dashur që gjitha kjo të shëgjërohet me qarë është bërë në Shqipëri, sepse kjo nuk është qështje thjesht që më pëlqen si njeri apo më hahet mua beti. Kjo është një çështje që mbështetet edhe në çfarë informacionesh merr presidenti, kancelari, kryeministri tjetër nga shërbimet e veta, çfarë informacionesh merr nga institucionet e veta, çfarë pozicioni institucional kanë këto vende në raport me progresin apo regresin, në raport me reformat apo me kthimin mbrapa. Dhe sot Shqipëria është komplet në një nivel tjetër, gjë që pa diskutim e shohin dhe shumica shqiptarëve. Unë mendoj që e shohin dhe ata që janë në pakicë, por për
arsyet e tyre nuk duan ta pranojnë.